Mëngjesi. Jo, unë jam Zekirjaj nga Ferizaj. Po, Zekirja, mirë mëngjesi. Faleminderit shumë për telefonatën. Cili është problemi? Një problem është në Ferizaj, rrugë e Gjilanit, që shkon për qytet. Katër herë apo pesë herë me si të mirë shka më boja, kom t'i shkel fëmijën edhe ato vija të kamsorëve janë fshi krejt. Kjo ka punë që një vjetë e dy, ose di këti popullit a intereson, a s'intereson, në ditë mua kon të më shkelën. S'ka. Po në ishte që shkon në i këshira ato vija për me di ku a kamsori, ku hec kamsori, ku del. Kërkun hish, teti në qytet sen vija nuk je. Pra nuk ka fare zebrat për Jo, me jo, s'ka, kalim jam për fshi këmbësor. krejt, jam fshi që 4-5 vjet, 6 vjet unë i kum po që jam fshi. Një herë i kanë bo edhe mu, s'ka dojë kush me interesue. Para një 3 ditëve një plaka kon të shkela, e plaka së në lëviz shumë, po vinë edhe prej Shkupit shumë Maqedonisë, ato vijat ne tonë, tash muj me ditë se ku janë, prafërsisht. Ama ato të hujtë s'pi din kur pi gra, pi gra 50, 60 e fshin edhe fëmijën. Ato shkojnë me blete furra buk, shkojnë në përshitore. A, duhet pra me pa tjetër për me i kalu, se ka aty pra furrat bukës. Pa tjetër, ajo është e çdo ditëshme, ajo nuk është sot s'po kalojmë, hajtë se ajo e përditshme, çdo 5 minuta ki njerëz tu e kalu, se dalin të një eshin, blejnë.